qmp.com. Pasyra e shtypit e kësaj tente datës 26 nëntor 2020 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor I gazetës për sot është Duhet të bashkohemi, Basha, COVID-19, nxori zbuluar qeverinë. Kryetari I Partisë Demokratike në Shkodër, masat këshilli bashkiak duhet të mbështeste Voltana Ademin. Mësimi online në shkolla Basha Rama nuk ka asnjë plan. Shqipërisi duhet një qeveri që punon. Numri I viktimave nga COVID-19 është më I lartë se sa është raportuar. Për më shumë në faqen 5 të gazetës shqiptare. U bën ndryshime skandaloze, meta qeveria po kap çdo institucion. Jam presidenti me situatën më të vështirë në historinë e Shqipërisë, mësohet të ketë thënë dje kreu I shtetit. Biseda për tranzicionin, presidenti tregon kontratën që bëri me Partinë Socialiste kur u zgjodh deputet. Shkrimin e Valentina Madani do ta lexoni në faqen 3 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme fillimisht nga Veton Suroi, Reset më 20 janar në faqen 20 dhe nga Benandoni në faqen 21 Liria e sotme si sundim për lirinë e vërtetë. Vjojmë me të tjera shkrime në gazetën shqiptare, zgjedhjet e 25 prillit, zbardhet rregulloria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, policia mund të hyjë edhe armatosur brenda qendrave të votimit në faqen 2. Presidenti Ogerta Manastirliu nga 1 dhjetor alternim I mësimit online me atë fizik në klasa, presidenti është Okelio e shkrimit, për më shumë në faqen 10 dhe 11. Dosje, zbulohen kujtimet e qazi mulletit, ngritja e flamurit në Tiran dhe në Vlorë në faqen 14 dhe 15. Studimi I munguar, gegrishtja veri lindore, e shkuara si e ardhme në faqen 18 dhe 19. Mirë pra, këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare, vjoj mëtej me titujt e gazetës Panorama. Në gjithë vendin legalizimet emrat e rinj që marrin tapin në faqen 13. Pa rregullsit në zgjedhjen si antar, ku vendi letër në Këshillin e Lartë të Gjyqësorit për Alban Toron ka mospërputhje të kushteve. Reagimi pas investigimit të News 24 për falsifikimin e gjyqtarit në CV-n e tij, për më shumë në faqen 6. Irin Meta rëfen sfidat në tri degata tranzicion, biseda me Fatos Nanën para dorheqjes, përse e pranova presidencën. Kreu I shtetit për balë studiueses Delin Belina Budini, si iftuar I par I ciklit tranzicion u etë tri përbaljet e forta të metës që nga viti 1990. Për më shumë në faqen 8 dhe 9 në foto, kretari I shtetit dhe ish kryeministri Fatos Nanën. Ndryshon qëndrim brenda 2 ditësh, qeveria mbyll përgjysmë shkollat, ja skema si do të bëhet mësimin nga faqja 2 deri në faqen 5. Reportazhi një vit nga tërmeti si po mbijetojnë familjet është një shkrim që do ta lexoni në faqen 14 dhe 15. Arestohet Elbasani si Far West, cili është korçari në Thonjza që u plagos pas sherrit me armë në faqen 11. Dokumenti Partia Socialiste nuk tërhiqet nga Komisioni Hetimor për akuzat e Dik Marti ndaj luftës së UÇK-s në faqen 7. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, mirë se vjen nga Leonard Demi në faqen 18, është një shkrim për presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara Joe Biden par në këndvështrimin gjeopolitik shqiptar. Një jetë në përplasje rebeli I dhërmiut nga Ilir Demalia në faqen 19. Rama zbut portretin kriminal të Serbis nga Klevis Balliu në faqen 19 të gazetës Panorama. Shkojmë tek titujt e gazetës Koajon, një vit pas tërmetit, pa shtëpi dhe pa drejtësi.
Sot është një ditë për kujtimore, për viktimat dhe ngushëllimi për të afërmit e tyre që vdiqen tragjikisht në rënoja. Ceremonitë në Durrës dhe Thuman, vendi ku u shënuan më shumë viktima, nuk do të mungojnë. Qeveria ka përgatitur ceremoni me lule dhe fjalimet e rastit, por një vit pas tërmetit më shumë se sa fjalimet, viktimat ka nevojë për drejtësi. Dhe ata mirat të tjerë që humbën banesat dhe gjithë pasurit, ka nevojë për një shtëpi ku të fusin kokën dhe jo për fjalë dhe filma ministror në 3D. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Koajon. Ardiçela do të fitojmë 3 mandate në Beratë, Rama po sakrifikon Shqipërinë për pushtetin e tij. Në foto është pikërisht drejtuesi politik i LSI-s për qarkun e Beratit, Ardiçela gjatë një tubimi në faqen 4. Kreu i shtetit, presidenti Ilir Meta, qeveria po tenton të kap çdo institucion në faqen 14. Reforma në drejtësi, Fatos Lubonja, ndërtesa e demokracisë po shëmbet në faqen 9. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, Rama ka humbur kontrollin ndaj pandemisë, vendit i duhet një qeveri që punon për njerëzit në faqen 3. Kreu i Republikanëve, Fatmir Mediu, opozitat bashkohet dhe të ndeshemi me grupet kriminale të Ramës në faqen 4. Ish deputeti Vangjel Tavo, Gjirokastra do e shporë sektin e rilindjes dhe socialistët do mbështesin LSI-n në faqen 8. Dora e Zotit u kthye tek Zoti, shuhet legjenda e futbollit Diego Armando Maradona në faqen 14 dhe 15. Opinion nga Herion Mesi, dakord të mbyllen shkollat, po me nxënësit dhe prindrit çfarë do të ndodhë në faqen 9. Editoriali gazetës Koajon për sot titullohet në mes të pandemisë, Rama do të mbyll gojën medjave. Historiku, shkrimet e më të mira në 30 vjet të gazetës Koajon. Botuar më 27 janar 1996, Nikol Lesi, sulm policor kundër gazetës Koajon, dje u blokua shpërndarja e gazetës në rreth. Në vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës MAP. Një vit pas tërmetit, propagandë, minister për rindërtimin, po shumë pak shtëpi të reja. Premtimi i pambajtur i Ramës sot bëhet një vit nga zimi më dramatik i shqiptarëve në orën 4:00 të 26 nëntorit, ku nga tërmeti i tronditës 51 vet humbën jetën. Mirat pas tre janë edhe sot pas shtëpi dhe pas shpresë se kur do të sistemohen. Ditët e para pas tërmetit, Rama premtoi se deri në fund vitit 2020, të gjithë do të ishin në banesa më të mira. Më pas afati u shtyi me 2 vjet dhe në fund Edi Rama kërkon një mandat të tretë për të realizuar rindërtimin. Për më shumë në faqen 2 dhe 3. Dosje historike nga Veli Haklaj, vrasja e prefektit të Kuksit të Rok Peroli dhe kryetarit të bashkis Gjafer Elezi. Për më shumë në faqen 14. Meta akuzon presidenti, qeveria ka dal nga kontroli, Rama po manipulon raportet. Të braktisur, Basha, Rama ka humbur kontrollin e pandemisë, nuk ka asnjë plan në faqen 4. Covidi u merr jetën 2 mjekëve, shkollat drejt mbylljes, pandemia. Mes viktimave të djeshme ishin edhe mjekët Bledinini dhe Ibrahim Kaziu, autoritetet shëndetësore i rekomanduan Ministrisë së Arsimit të alternojë mësimin në klasë me atë online në faqen 5. Sot do të keni dhe MAPO Sport, nga faqja 9 dhe faqja 11, kategoria superiore, dështojnë Tirana dhe Skënderbeu, Partizani del në transfertën e fjerit. Opinioni Armand Mahos në faqjen 7 titullohet Rama drejt 25 prillit me sa më pak Spak dhe Venecia. Vjojmë me opinionet e tjera të gazetës MAPO, fillimisht nga Enver Robelli, po në faqjen 7, një plak që duhet shëruar, jo nga cmuar. Dhe nga veton suroj në faqjen 6, reset me më 20 janar. Rubrika ngërë që Bujar Kapegjiut nuk mungon as sot në gazetën MAPO, stop kundra vajtje është digjitura e kësaj karikature për sot. Vjojmë me titujt e gazetës Telegraf, që mëndet rilindja 534 milion euro gjoba nga
arbitrazhi shtohen faturat e kripura të gjykatës ndërkombëtare për prishjen e njëanshme të kontratave nga qeveria Rama. Edhe kompania Akërmia kërkon 110 milion euro për bllokimin e kontratës. Shumën për 540 milion euro e përbëjnë 110 të Beketit, 100 të Kurumit, 44 të Aktor dhe 170 të mbetura nga viti 2019. Me këto shuma, pensionet do të dyfishoheshin dhe pagat e administratës do rriteshin me 20%. Organet e drejtësisë nisin me njëherë hetimet ndaj zyrtarve fajtor. Për më shumë, në faqen 8 të gazetës Telegraf. Flet analisti Fatos Lubonja, ndërtesa e demokracisë po shëmbet dhe nuk mban më. 25 prilli do tjetë test prova për zgjedhjet lira në faqen 5. Skandali I rilindjes me rindërtimin ja skema se si grabisni në tokat e lakmuara për kula brënda qytetit, ndërko banorët I degdisni në periferi në faqen 2. Eurostati I bashkimit e Europian, shqiptarët paguajnë 63% më shtrenjtë se në rajon energjinë elektrike për përdorim shtëpiak dhe industrial në faqen 9. Prezidenti I Republikës Ilir Meta gjithmonë I kam shërbyer demokracisë dhe gjithmonë kam qenë mbrojtës I kushtetutës. Pushteti nuk ka qenë asnjëherë prioriteti im, interesi I vetëm integrimi I Shqipërisë dhe I Bashkimit Evropian. Ramës I jap 10 me yll si manipulator për ndërkombëtarët në faqen 3. Rama për pushtetin e tij sakrifikon dhe interesat e kombit. Intervista me Gazmend Oketën, ish ministri I Mbrojtjes. Dështimet e qeverisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian erdhën si pasojë e bashkëpunimit me krimin dhe kapjen e institucioneve të pavarura shtetërore. Dosja 339 është një kampanë alarmi, jo vetëm për drejtsinë, por edhe për të mbrojtur në çdo çmim votën e 25 prillit. Për më shumë në faqen 4 dhe 5 të gazetës Telegraf. Nga aktualiteti, Shqipëria ka parapaguar 4 milion euro, por rezikohet të mbetet pa vaksinën anti-Covid, sepse COVAX nuk ka fonde. Whisky, Amaro, Raki dhe Ver e shtrejnë tja tenderi skandaloz në fund të vitit për diplomatët dhe zyrtarët në faqen 6. Në rubrikën ekonomi dhe sociale, më 1 dhjetor do të mbyllen shkollat për shkak të Covidit, ekonomia po shkon drejt kolapsit, mbyllen 3300 biznese, mjeksi ja sindikon diabeti në veshka, si trajtohet në faqen 7. Dita e dhunës, kundër dhunës ndaj grave, Monika Kryemadhi, gruaja meriton të jetë pa dhunë, Rajna Kovaci, koronavirusi dhe karantina rritën dhunën në familjen ndaj grave dhe fëmijëve në faqen 10 dhe 11. Opinione dhe komente ditën e sotme në gazetën Telegraf. Fillimisht, nga drejtori I kësaj gazete Ëngjël Musaj, do të lexoni komentin pazargjiu I rilindjes dhe gjobat e arbitrazhit në faqen 8. Todo Gjermani, shkenstari I vreshtarisë shqiptare nga Bashkim Koçi në faqen 14. E përditshmja liberale, Meta, Rama ka manipuluar ndërkombëtarët. Ky është titulli I madh në foto. Presidenti I shtetit dje në universitet për këtë bisedë për tranzicionin. Presidenti Ilir Meta ishte I ftuar I parë në ciklin e projektit më të ri kërkimor të UET, bisedat për tranzicionin në drejtimin e dekanës Belina Budini, ku ka zbiluar detaje nga e kaluara e tij dhe hapat e parë në politikë, konflikti me Ramën, tentativa për kapjen e drejtësisë dhe pse presidenti beson se qeveria po paraqitet sipas tij, po përpiqet sipas tij të friksoj popullin. Për më shumë në faqen 2 dhe 3. Një vit pas tërmetit, 50 të arrestuarit janë të lirë. Prokuroria deklaron se ka dërguar për gjykim vetëm një person për akuzën e ndërtimit të palish. Nga 1 dhjetori, mësim I alternuar në klasë dhe online. Manastiliu të aplikoj skenarët që parashikoj në kryerjen e mësimit alternuar në faqen 4. Reagimi, Lulzim Basha, Rama nuk ka asnjë plan për të menaxhuar pandemin në faqen 4. Editoriali për sot firmoset nga Shlomo Benami, rendi botërori Joe Biden në faqen 7. Vaksina Oxfordit një sukses, për kujdes nga vaksinimi, shkruan
doktor Piro Prifti në faqen 6. Shkojmë te titujt e gazetës Fjala, pandemia në dhjetor, nis testimi I shpejt, Manastir Liu, rekomandon mësimin me alternim. Nisur nga rritja e numrit të personave të infektuar me COVID-19, Ministria e Shëndetësisë ka propozuar që mësimi në shkolla, duke nisur nga 1 dhjetori, të zhvillohet me alternim, prani fizike dhe mësimi në distancë. Brenda dhjetorit nisin testet e shpejta që do të bëjnë të mundur kufizimin e përhapjes së virusit në faqen 2 dhe 3. Gara e vështirë dhe përgjegjësia e shteteve për të shpërndarë vaksinën anti-Covid është një tjetër shkrim që do ta lexoni në faqen 4 të gazetës Fjala. Kërkesa për ngritjen e komisionit parlamentar futet në rend dite, raporti Dikmartit në faqen 5. Sot do të keni dhe suplementin Fjala Sport në qendër të tij. Shuhet legjenda e futbollit botror Diego Armando Maradona. Për më shumë në faqen 11 dhe në faqen 13. Në krye të gazetës Fjala, analiza nga platorën e Sturit të pakënaqurit të opozitës dhe transferimi I votave në faqen 7. Dosje 26 nëntor 1912 si u shpall pavarësia në Tiranë në faqen 10. Dhe I tjetër dosje, po kësaj radhe nga muzika, Tina Turner, historia mes dhimbjes dhe sukseseve e mbretreshës së rock and rollit në faqen 14. Vjoj me titujt e gazetës standart, një vit nga tërmeti I 26 nëntorit. Qeveria mashtroi me premtime, qytetarët në çadra në kushte dramatike, rindërtimi një dështim, hetimi I përgjegjësive I ngadalt në faqen 2 dhe 3 të gazetës standart. Foto janë disa nga pamjet me të vërtet tronditset banorve që vazhdojnë të jetojnë në çadra. Presidenti qeveria po tenton të kap të gjitha institucionet për interesa klienteliste votohen ligje. Takimi online, mjekët, metës. Duhet testimi gjëri popullatës të vijë në punë të gjitha kapacitetet. Forumi biseda për tranzicionin, në faqen 4 të kësaj gazete. Shifrat e Eurostat, jo vetëm për bizneset, Shqipëria ka çmime më të larta në rajon për energjinë e familjarëve në faqen 7. Vjojmë më tej, shuhet legjenda e futbollit Diego Armando Maradona, pësoi atak në zemër në faqen 10. E panjohur nga Stambolli në Foreign Office, çfarë përmbanin letrat e koduara në pashallëkun e Janinës në faqen 12 dhe 13. Komenti nga lungu, funerali pa fundmi I visazhitit metafor e fuqishme kundër pandemive ideologjike në faqen 11. Në Elbasan shkëmbim zjarri mes dy makinave tentoi të mjekojë në spital, arrestohet në flagrancë në faqen 5. Nga një dhjetori, Dje Rama tha se nuk ka rrezik në shkolla, sot ministria gjysëm online, gjysëm në klasë në faqen 9. Cigaria dhe dragoj, nxori dokumentet për ruqin dhe jorgaqin, agron tufa për kritikuesit palloshet e historis në faqen 16. Shifrat e COVID-19, 8 viktima dhe 624 raste të reja në 24 orë, humbi jetën mjeku Nini dhe pedagogja Noti në faqen 6. Gazeta Tema, Skandali Monika Kryemallit që zbulon si të patkeq. U kurua në Itali për koronavirusin, por takonte njerëzit dhe ju thoshte të mos mbanin mask në faqen 4 dhe 5. Në foto, kryetarja e Lëvizjes së Listës për Integrim dhe Petrit Vasili nën kryetari I saj. Miti I intubimit që I frikson të gjithë, çfarë na tregojnë statistikat në Shqipëri, vdes apo shpëton nëse shkon në spital dhe intubohesh. Profil I vetëm kundër të gjithëve, jeta e trazuar e Diego Armando Maradonës, që dje ndëroi jetë në mënyrë shokuese në faqen 16 dhe 17. Dëshmia e rrallë dhe I sekretares së Enver Hoxhës, Flora Dishnicës, për vrasjen e Mustafa Gjinishit në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Në krye të kësaj gazete, reportazhi rrugëve të Tiranës ndizet prostitucioni I të varfërve faqen 6 dhe 7. Në fakt, është një reportazh I gazetës Si që botohet në gazeta Tema.
Basti I madh I Vučić për Donald Trump, por çfarë ndodh tani në faqen 12 dhe 13? Antena brenda familjes, Bilushi I Metës shpjegon pse Monika zbuloi sekretin e Covid. Editoriali për sot firmoset nga Merobaze dhe titullohet Leksione nga udhëheqësit paralel të pandemisë në faqen 8. Në të njëjtën faqe nga Dritan Hila, lufta makabre me të vdekurit. Në faqen 9 nga avokat Ngjela, arsyet pse Ilir Meta është politikani më I trembur dhe bërtet dhe bën si I fortë. Dhe por në të njëjtën faqe nga Altin Ketro, një sugjerim hartuesve të kodit të ri penal mbi komplotin politik. Shkojmë me titujt e gazetës Koha Ditore. Titulli I madh, konsulit e shkarkuar nga Osmani të afërt me partin në pushtet. Pas raportit të kohës, ujdi e presidentes, fali pas raportit të kohës, ushtruesi e detyrës së presidentes, rëzon vendimin për shalen dhe tre konsulit e tjerë. Pas raportimit të gazetës Koha, ushtruesja e detyrës presidentet Vjosa Osmani ka shfuqizuar 4 dekrete për konsulin në 4 qytete. Raportimin e Fitim Gashi të keni faqin e parë vjuar në atë të tretë. Foto e ditës, Diego Armando Maradona, një prej yjeve më të mëdhenj të futbollit, Maradona ka vdekur të mërkurën në moshën 60 vjeçare pas një sulmi kardiak. Qeveria e Argentinës ka shpallur 3 ditë zije për ta nderuar El Pipe Doro, djali I artë, dhe në foto është pikërisht futbollisti magjik teksa festonte Kupën e Botës në vitin 1986 teksa mundte në finale Gjermani. Keku, 1 milion e gjysëm euro për fizibilitetin e termocentralit Kosova A. Ndocit më të madh I zgjatet jeta. Shkrimin e Saranda Ramajt e kenë faqin e parë vjuar në atë të dytë. Digitalizimi, sfida e vazhdueshme e bibliotekës kombëtare në faqen 14. Në kryet gazetës Koha Ditore, Kosti paguan mbi 2 milion e gjysëm euro në muaj për energjinë në veri, shkrimin e keni në faqen 2. Normalizimi I marrëdhënieve pritet të reflektojë në sjelljen e listës serbe në faqen 3. Rreth 70% e punëtorve në sektorin privat u infektuan gjatë pandemisë në faqen 4 të gazetës Koha dhe Joe Biden pritet nxitet ta zgjas afatin e ujdisë së armëve bërthamore me Rusinë në faqen 6. E fundit, gazetë për sot, është gazeta Koha, vetoja bulgare, penalizon shqiptarët aspiratat europiane në faqen 3. Oferte bujshme në treg, mungojnë blersit në faqen 7 të kësaj gazete. Polonia nuk e nje Bidenin president, një shkrim në faqen 9. A mund të zgjerohet juridiksioni gjykatës speciale, është një tjetër pyetje e kësaj gazete, në faqen 8. Editoriali për sot, firmosur nga Fisnik Pasholli, titullohet Bujqësia si biznes, jo si mbijetes në faqen 2. Në krye të gazetës Koha, Bujqësia, fermerët goditen nga ndryshimet klimaterike, në faqen 2, sigurimi spitalet në nëmbrojtjen e ushtrisë, në faqen 4, varfëria dhe e mira e pandemis në faqen 10 analizë dhe Koha për studime është një suplement nga faqja 13 dhe në faqen 15. Këto pra ishën e titujt kryesor të gazetave për sot, me njerë dhe e lë fjallën kolegës si Borabit.